Përshëndetje shëndetje në program të dashur teleshikues. leshikues, bas pak minutash vjen Ylli uh, Manjani, për për para duhet flas pak për editorialitetin, pra marrin vendime, editoriali, e vendimeve editoriale, mënyrën e trajtimit të, të qështjeve, si dhe mos kërndodhin gjarje të jërë zakonshme, për shëmbull një rezultat masiv popullorit që i nuk pritet, ose ka shkaktuar debate, ose ka ndar publiku në dysh, uh, Kaftuar për këtë Flavio Qarin, kolegun tim, mirëse dhe Flavio, falemderit që e në program, uh, Pra, ajo që më ka bërë përshtypje ishte në atë ditë të gjatë transmitimi televiziv maraton, maraton, të reveluar nga mëngjesi i hershëm, u dalua ndryshimi i gjëndes shpirtërore të prezentatorit gjatë harku të orëve. Në këtë mes, ka një debat që zhvillohet sot në Shqipëri për punën e angazhimit psiko në televizion ndaj një qështjet saktuar X. Ti vetë, në qëfar në shfarë situate e vete në këtë kërkim të brëndëshëm për përgjigje? Uh, unë kam bindjen herët, ndoshta që uh, gëzëtarit duhet këtë një qëndrim të i në superparte si të, të zakonë shumë profesional. Dhe nëse marim përvërsisht rrasin shqiptar, që është absolutisht i veçantë sui generis, uh, unë besoj forcerisht që një gëzëtar në Shqipëri që nuk është dhe aktivist i qështjeve shqiptarët për ditë shmerison, nuk mund të bëjt detyrën e ti dhe nuk ka tagën as moral, as integritetin profesional për të ushtruar uh, gjithë qasjen e vetë ndaj e gjithdo fenomenimi në cili përbalemi. Sa e takon asaj dite, uh, ka pasu një rënje morale, se duke si ku përshifi një ndeshe të shitur, ku albitri uh, të shkakton frustrim të vazhdushëm. Ne filluam herët, uh, edhe kolegët e redaksis ka fëshjeto që ishin në teren, filluam herët të raportonim padrejtësi dhe numri i padrecive u bëj atil që nuk është se ishte Thi theshti i kalushëm. I rastësishëm. U oh, hajse kjo mund ndodhe, o mund nëndodhe. Pam që ishte e gjitha administrata i kështë blokuar dhe inkapsuluar në gjdo shkollë. Kështë që kë në atë moment, sa do e lirë të kishte qenë situata brënda kutisë votimit, pa ju futur se që ka ndodhe aty dhe në kutin umrimi, e gjitha jo e dhuni, e, e, e gjitha jo arogancë të dera e votimit e bënde që tishte një shie jo e mirë dhe nuk është qështja se cili është rezultatë ju t'i pritëshëm apo i dëshiruar? Një nga diskutimet që bëhej online, dhe naturisht, kjo është një realitet i ri, nga pikpamja e Facebooku, të Instagramit me fotografi, e tjera tjera njerëzit kanë televizion e ndorë, kanë platforma ndorë që mund të shfaqin mendimet e tyre, jo gjithmonë mendimet e tyre gjenë i mbështetit madhe, ose nështave mund të gjenë, po... si të me e konë. Një pa, exakt, një <laughs> një një ri për tyre bën ri përshtypje se shkruante në programet e mbrojmjes, thoshte, mm. ë analistët në kërkim të analistëve të lirë ti mund të kuptosh se sa të shtrenjtë janë ata. Pra, në një kuptim, duke dhe një denë që analistët janë të paguar, për janë të paguar edhe nga, si me dhe opozita nuk mund t'i paguaj, do se s'kame që farë t'i paguaj, mund t'i paguaj për shteti, ose... Ö, në Shqiprin, faqit, Andrëpres, në Shqiprin do dhe që opozita blenë vota dhe fiton për është. <laughs> <laughs> kjo e analizve është është një kurevepër, si do sot që po ma thua dhe po ma bënë këtë pyte, kam akoma një si shie gjele tiranse eftohur dhe e pangrohur kure konsumon, se po shkon mu ambasador në Zvicër. Dhe është nivelli me jëmbëli blerjes nga pushteti, se nuk besës të e ka qua opozita ambasador në Zvicër. Kështë që kjo e përcakton Kjo nivel shpërblimi e përsektonë dhe edhe si kur të mosjet ashtu e bën pisë gjithë shka ka bërë më përpara që të dyshoj të ketë qënë uh, një mungesë angazhimi në një qasit saktuar. Vëtëm se në një popull të vogël si joni në një si qytetet të vogla jo, dhe, dhe shamë e thënë që bëhet gjithmon një diskutim, rasti konkret, unë personalisht nuk me ndojës është një njërje e keqe që muqë nano ka dhe të drejten e vetë në atë moshe e formim, Jum, që të shkoj jo vetëm ambasador, po të bëhet dhe kryeministër i këti vëndi një ka qefin dhe dëshirën. Ma lejo një batut e jo ta të jo vetëm që ta lejo, po të shamë e... Pas një karriere të gjatë në diplomaci, mund që në shkoja është ku e meritante. Okej. Okay. Okej, okay, mirë, në këtë, në këtë përbalje të madhe që ka sot, në këtë përbalje të madhe që ka nda individve, në këtë, në këtë gisht që vendoset duke dhe në verdikte të të mërshme, a nuk është, është për ty, është për, është për kohën të ndë e vështirë që të bësh televizionin që do të duaj? është, është gadja e pamundur të bësh televizionin që do të bësh, është gati e pa mundur, më gjithë të bësh gjën më elementare të përfajsosh interesin publik sot. Një nga akuzat që gjëj më shpesh kur qëndrimet e mija apo uh, gjithë shka thuet në programin tim është uh, punok e syri, pra ndaj thua këtë. Dhe duhet uh, të kem për këdo një bagaj me sidit të gjdo gjëj që kam bërë uh, edhe në televizion në komtare, si e, në top apo në plan. Të, të, të që... përdo si të, gjukot... të të thua që përshka se punon në një televizion opozitash si Syri, njerëzit që të diskutojnë të vetëm një segment, këtë segmentin tani, për ta ti nuk e një historit kaluar <laughs> dhe, dhe asta artëshme. Jo, dhe mbi gjitha për këta shë e pamundur që unë të kem uh, kokën ti me mbishpat vlatë e mija dhe bë, kutin tim gjykimit për gjithë shka shohë dhe më bërnë për shtypje dhe ndjejë se duhet të ndaj me publikun dhe mi gjithë të them që dy gjithë se kjo nuk është asë normale, asë drejt, asë pranushme, pavarësisht se si jemi mësuar me të keqen dhe jemi për shtatur asaj në gjdo nivel të eksistencës tonë që Flasim pak për op opozitarizmin, i cili në vetë vetë është një opozitarizmi, është një kështjelë shumë interesante të rrishë si për dhe të presësh tramundanat që të sjelë, nuk e ti jeta o që reakcioni e, politiko gjithë farë lojsh. Ka bërë për shtypje në këtë periud që dhe portale të cilat kanë pasur një frame opozitar, kanë qënë të detyruara në momentet saktura të bëjnë një loj spinning të propagandës qeveritare. Pra në një kuptim, tani është vën një pikpytjet madhe mbi opozitarizmin edhe mbi opozitarizmin të gjoj njeriu. Jo vetë mbi situatën e pushtetit e të fuqis që tjep, kur punon televizion e që ndimojnë të pushtetit. do të rëgjën pak me si... Pra është relativizu dhe edhe opozitarizmi të Nuk, Nuk bese... Ndodhë që një gjithë që tim son për gjatë viteve, të publiku televiziv është një sësja i uh, në salë, një, një sësja i që ke përballë. Ti e ndjenë që ke thënë gjënë e duhur, uh, aty mes reshtave, mes komenteve të atyre të pa interesuarve, të pa pozicionuarve. Dhe besoj ajo është e vetëme provë që duhet që ti e ke bërë me integritet vërtet punë të ndërë. Dhe ke thënë uh, arsëtimin më të mirë të mundshëm uh, si reflektimi e se që uh, Një pjesat dyte me skinitetit, asa që të themë, është faktit se ata që uh, unë i konsidera mentor të mit në gazetari, uh, kur unë filloja, ishte dhe shumë zbavice, se ishte Berisha Kryministrë, dhe uh, maksima ishte që nëse je gazetari e opozitar, dhe ti je kundër Kryministit Radhës, ti nuk je pro, unë nuk jam pro opozitës, unë kundër Kryministit Radhës, si një qeneroje sepse jemi këtu për të parë gjithë shka që a i bën keqë, dhe sigurisht mund bëjt e gjera mirë, për atë me rogën nuk ka këtu asë një gjë, ma dhe dhe rritje rogën, nuk ka asë gjë për të mrekulluar. Mi po, atere, në, së të mos në mandatin e dytë të berishës, i gjithë diskutimi, mbaj më mëndë, do të tragojnë një episod shumë shkurëtër, i kam shkuar berishës i cilin në laburon të unazën e lachit, dhe gjithë premisa ishte, pse ishte me, me një korsi vajtja dhe një korsi ardhë, kritika ishte në këto nivele, pse nuk e t'i lachen me 4 korsi unazë. ndërsa tani kemi frikë të shkojmë rramës dhe të themi, a ka mundë si pak të mosur shpalë në bretë, dhe dalimi është paksa shumë. Man. Ti me ndonë që ka një pozicion të ndryshëm edhe të mentorëve të tu, edhe të, në përgjësisht të mentalitetit që ne nuk gudzojmë të jemi aqë opozitar sa që kemi qënë gjithmonë, këtë herë nuk këti nga pengohet, ose nga ndryshon, ose nga i... Nga i, i ata mentorët e mi kanë fatmisisht sot makina shumë bukra dhe në vjenë mi për ata, për po nuk është se ka shtuar bizneset. Klasin pak për një e, qëndrimin në televizionit vogla opozitare televizioni ku punojmë tani është televizioni i vetëm që i fletë opozitarve të këti vëndi, për praktikim. Difaj i vogël. Ose ashtu si që qëjnë të tjerët, që fëse të mund të themi këshu, të pak të nuk është televizion komptar, këtë të shatë themë. A nuk, nuk e kemi një licenës komptar? Nuk të sens, <laughs> uh, kur të gjykojnë ty, kanë të drejta ta që të gjykojnë ty në qëfë ti gjykon nga në e kundërt, pra pozicionimin, ose atë që ndodhë televizionën e komptare, qërë vërre, qërë shërë? Unë përpishim fatjesisht edhe për ves personal, edhe për ves profesional, të jemi zëshëm në opinionet e mija, pavërsisht kostove të vogla të repasashme. Unë kam qënë kritik nda e televizionëve e komptare, madhi shpesherë dhe në studiet e tyre. Aktualisht, televizionet komptare, ti marim gjitha licensat, përfshikët dhe publikun, dhe është të mëshme që po e them këtë, nuk kanë asë një emision që t'i shërbe në mënyrë të drejt për drejt interesit publik jashtë një kalkulimi o financiar o politik. E vetëmja apsir dhe thash më herë që është të mëshme dhe them këtë së është një personash me cilë nuk jam në konflikt, pra e, le themi nuk kam kalu kur mi më atë, kemi pas konfliktet në dha si marin me ema, madhe në një farë periudën kohë u reëshim, Me gjitha të jam i detyruar sot për integritet personal, tem që a në të gjithë hapsirë në licenceve komptare, Vision, klan, top, të dhe 24 kanalet e është edhe të vëshës, është e vetëmi hapsirë që prodohet gazetari për të shërbjur interesit publik të shqiptarve në një kontekst të caktuar dhe kaqë. Nuk kemi asë një hapsirë tjetër për më pas, kemi komerqë, kemi talava, gjizë dhe shumë qëka tjera. Dua në përfundim bisedës tonë, dhe nuk mund të ndot ndryshe, Flavio, mitis dy njerëzve që kanë rritëm të brëndë shumë argumentimit mos tisha ka që i shpejt. Kështë që ti më shumë se shumë të tjerë më javë të drejtë mua për 7 <laughs> muaj shlëkun tim profesional. Do të të përpak pjëtje për editorialitetin, ne e kuptuam si ka qënë gjatë kësaj periude, ne e kuptuam si ka qënë në ditët e aferta me ditët e zgjedeve edhe në, edhe në zgjedhjet parlamentaret kaluara. Unë vetë kam bërë emision në sheshë, shënë në sheshë i së me një ndjesi që dashur pa dashur, në mos jo këthime totale, do kishim që në dëshmitar të këthimeve normale, brënda, brënda përqindjeve, o... si, si, si ta themi këtë po. Kam, kam një kuriositet edhe personal edhe profesional. Si me ndonë ti do të formësohet editorialiteti, pra marrje e vendimeve editoriale për qështjet, për njerës, për trajtime, për njarje, për probleme, nga sot dherin 2025. Qarë gradienti mund të ketë? Gjo, të qenë të gëzda është pak në kaos këto ditë, në bitë gjitha sepse zakonisht të indjene dhe një, një loj nervi orientuës që vjene dhe nga vetë opozita. Po kam përshtypin se Uh, ajo që të shojmë nga 2003 2005 uh, do të jetë një uh, rol uh, më protagonisti atyre gazetarve që bëjnë gazetari dhe opozit, se është uh, në fakt e një gjë. Edhepse nga trojtë opozita me opozitën politike, politike por gazetaria dhe opozitarizmin dhe të janë e një gjë dhe ata besoj do tjenë orientuësit e asaj që do të duhet të bëjë uh, opozitorizmi politik më pas, pra do të, të kemi një parakalim, besoj. Dhe është normal e tjetë këshu, sepse ajo që kemi parë në këto javë të pas 14 majtë, është që pikërisht kanë qenë gazetarët, ata cilët kanë qenë pararoj, më shumë se retorika e pritshme dhe e parashikuashme politike. Stajem të dorë, më falim dhe jetë. Më falim dhe jetë. Dojë rrë